Allahu Gjelle Huala në Kur'an thot, ja e juha ledhina amanu, kutiba alejkum usijamu, kema kutiba ale ledhina min kablikum. O ju që keni besuar, u është bërë obligim agjerimi, ashtu si kur ishte obligim para ta para jush, në mënyrë që tjeni të devotshëm. Dhe nga ky ajat, dietarët e kanë nxirr vendimin shariatik për agjerimin. Çfarë dispozite ka agjerimi? Është obligativ. Është borx. Do të thonë, jemi të ngarkuar me këtë detyrë me kry, ashtu si kur e ka kërkuar Allahu xhallahu ala. Argument për këtë vendim shariatik është fjala e Allahut. U është bërë obligim juve. Kush po na e bën obligim? Allahu xhallahu ala. Prandaj të ndërvozër, kur bëhet fjalë për obligim, do të më qenë shumë serioz. Do të më qenë shumë përpikt, nga se detyrime që Zoti xhallahu ala na ngarkon me to, do të japim për to llogarinë se para Zotit xhallahu xhelalu. Prandaj ka lehtësi më në fe. Do ta mësojmë edhe kush lirohet nga agjërimi. Mirë, po duhet të ketë arsye fetare. Jo më u liru nga vetja ti, valla s'po mojene, valla jë më lodhone, edhe më u shkarku nga obligimin, nuk lejohet kështu. Nga se ty të kanë ngarku me obligim kush? Zotë Gjallahu Ala. Edhe kush të shkarkan nga obligimi? Zotë Gjallahu Ala. Aj që të kanë ngarku. Nuk mundet Allah me ngarku ty, nuk është në regull, nga ana jonë, që Allah të në ngarkan me detyrë, e ne të shkarkuemi që është në mërmene neve. Jo, zbën kështu. Nga saj që ne ka ngarkuar, aj edhe ka parapar regula dhe ka zbrit dispozita që shkarkuemi nga këtë tyrë atër kur kemi arsuje. Prandaj, fillimisht këtë duhet me kuptu, se agjerimi i muajt Ramazan, një muaj dit, Ramazan është obligim fetar. Madje, në hadithin e Ibn Omerit radiallahu ta'ala anhu, ku thot, ka thënë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, buni e l'islamu ala khams, islami është ndërtuar në 5 shtylla, këtu në shartët e islamit, kushtet e islamit, pa këtu nuk qëndron islami. Shahada en la ilaha illallah, wa enne Muhammeden Rasulullah. Kushti i par i islamit është me dëshmu, me zemër dhe me deklaru, me gjuhë dhe me pun, me dëshmu këtë pun, se ai që meritën të adhurohet është Zotë Gjallahu Ala, dhe se Muhammed i Alisam është i dërgumë jonë. Kjo është shahadeti. E dyta, me falë namazin. E treta, me agjeru Ramazanin. Në kusht, nuk është dëmonë vetëm obligim, po natyra e këti obligime është se është kushti islamit. Pra na kemi në islam obligime tjera, por që nuk janë kusht. Nuk janë kushti islamit. E kur një obligim është edhe kusht, atër kjo me kuptu se sa është kjo obligime rëndësishëm. Sa duhet mu pregadit për te, sa duhet mi njët gati, sa duhet mi porosit të tjeret, familjarët me i kshilu, me ju njët gati që ma gjeru Ramazanin. Nga se është me të vërtetë, nga obligimet madhore të islamit. Edhe me këtë argument që e tha, që e përmendëm nga Kurani, por edhe me hadithë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.